Studimi, Gjumi I qetë zgjat jetën. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Gjumi cilësor mund të shtoj deri në 5 vjet në jetën e burrave dhe 2 vjet e gjysmë në jetën e grave, sipas hulumtimit të ri shkencor amerikan të paraqitur të njëjtën në takimin vjetor të Shoqatës Amerikane të Zemrës. Gjumi I jetëgjatësisë ka 5 cilësi, sipas studiuesve që kanë kryer studimin dhe ndjekja e këtyre kushteve mund të ketë efekte të dobishme në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme si sëmundjet e zemrës. Nëse ne mund të përmirësojmë gjumin në përgjithësi dhe identifikimi I çrregullimeve të gjumit është veçanërisht I rëndësishëm, ne mund të jemi në gjendje të parandalojmë një pjesë të kësaj vdekshmërie të parakoshme, tha bashkëautori I studimit Frank Chien, një bashkëpunëtor klinik në shkollën mjekësore të Harvardit dhe internist në Beth Israel Deaconess, qendra mjekësore në Boston. Pra, çfarë duhet të bëni? Së pari, sigurohuni që të bëni një gjumë të mirë 7 deri në 8 orë çdo natë. Konsistenca në orët e gjumit është shumë e rëndësishme për çdo organizëm, në mënyrë që trupi të përshtatet me një mënyrë funksionimi pa probleme, pa shqetësime. Por të shtriheni në shtrat nuk mjafton, ju gjithashtu duhet të bëni më shpesh gjumë të qetë dhe të pandërprerë. Kjo do të thotë të mos zgjoheni gjatë natës ose të keni probleme për të fjetur më shumë se 2 herë në javë. Ju gjithashtu duhet të ndiheni të pushuar të paktën 5 ditë në javë kur zgjoheni. Dhe së fundi, nuk duhet të përdorni pilula gjumi për t'ju ndihmuar të flini. Studimi analizoi të dhënat nga më shumë se 172.000 njerëz që ju përgjigjen pyetësorëve të gjumit midis 2013 dhe 2018, si pjesë e anketës kombëtare të intervistës së shëndetit në SHB. Anketa vjetore kryet nga SADSA dhe qendra kombëtare për statistikat shëndetësore. Burrat që ndoqën të 5 zakonet e gjumit të shëndetshëm kishin një jetëgjatësi 4-7 vjet më shumë se njerëzit që nuk kishin asnjë ose vetëm një nga 5 cilësitë për gjumë më të mirë, zbuloi studimi. Ndikimi I gjumit të shëndetshëm ishte shumë më I ulët për gratë. Ato që ndoqën të 5 zakonet e gjumit fituan 2-4 vjet krahasuar me ato që ndoqën një ose asnjë. Një arsye e mundshme për këtë ndryshim midis dy gjinive mund të jetë vështirësia e vlerësimit të grave për apnea obstruktive të gjumit, një gjendje potencialisht fatale në të cilën frymëmarrja ndalon çdo disa minuta. Sa më e rëndë të jetë apnea, aq më I madh është rreziku për sëmundje koronare të zemrës, sulme në zemër, dështim të zemrës dhe goditje në tru, sipas shkencëtarëve.